Fshati Shitom, pjesë e bashkisë së Poliçanit, ndodhet vetëm 18 km larg qytetit të Beratit, por kushtet janë si në mesjet. Ata nuk kanë një qendër shëndetësore, dhe për të kryer injeksionet, i drejtohen veterinerit të fshatit. Kemi fatin e mirë këtë zë veterinarin të kjuna i ben. Merë përsi për atë që si takon, që të bëjnë? To që i ben, ato që si ben, pas e kur dhejmë ati posh, po vajtëm gjallës, vajtëm. Ja kemi një fermier këtë ashtu veteriner dhe i nga e keqa, gjysmën e të keqes. Po që për gjulpera për injeksionet, da ka zhjithë probleme këtë veterineri që kemi këtu, ta qëtë bësh gjulpera, presë ta qëtë ndim nga veterineri. Vjen i ben, po i ben me... Ka frikë me mundim të mëdha se ne pësojmë në një defekt më vonë, në një paraliza, në një nevra, në një gjerë. Deri para pak vitesh, banorët e fshatit Gjitomi merrnin shërbimet shëndetësore në këtë gërmadh, që tashmë ka dalë jashtë funksionit. Këto që dhe ambulanca cako, një me e zhven, kyqë i skas, kyqë e zhven për i karen që tjesë që shë. Qenda shëndetësore ka qenë në Gjitomin e madh latë, Gjitomin një, që i kjoj. Pse mos vinë fermieri në shtëpi siç e bën gjithë vendet e tjera? Po ne të ngrihemi na këtu, të vetëm Berat. Lere rrugën që paguajmë. Po në Berat nuk dihet mosha jon. 67 vjeç, nuk dihet se si reagon gjilpera mua sa të vinë në shtëpi. Un kot pasaj. Çe bera gjilpera. Ata thonë se në rastet kur kanë nevojë për vizita mjekësore ose për trajtime, detyrohen të shkojnë në Tërpan. Zona që i kanë nën juridiksion që pas ndarjes së re territoriale, edhe pse 80 km larg fshatit të tyre. Do një orë gjysmë në vesh. Që të vinë deri këtu, më mirë ne kemi vajtur në Berat se sa të vim atë lart. Kto që lini ishim një muaj para në Berat. Më mirë shkojmë në Berat se të vim të marrim doktorin aty, se marrim dot. Që të faturosh makinën do 30.000 lekë, me kaq afër që jemi ne. Problemin real, banorët e Gjitomit e shohin tek mungesa e rrugës. E pa kalueshme as për makinat, e as për njerëzit. Zgjidhja në rastet kur u duhet të udhtojnë është transporti me kafsh. Po us muran pasaj me kafsh. Po që s'esh makina me kafsh të taqojmë në Berat. Të izoluar plotësisht, ata bëjnë thirrje për ndërtimin e rrugës dhe të një qendre shëndetësore. Ne kemi në radhë parë problemin e rrugës, se këtu ne jemi të izoluar. Rruga si që patë dhe vetë, fëmijët venë shkollë s'ka me qa venë, që të sëmuremi s'kemi me qa ikim, prodhimet, gjitha jemi të izoluar. E kemi ngritur, na thonë do vinë do betë, edhe këshu vinë, asgjë. Ne i lutemi bashkisë të na ndihmoj, të na bëj rrugën, vetëm rrugën duam. Kështu ka 20 vjet. Që s'esh me ndër fare. Vetëm sa na i shtruan që këtu ku qe ky kryetari i bashkisë ku i kishim Tërpan, tashti s'esh me ndër fare. Një i fremiera ka dalë pension, e s'ka ardhur njëri tjetër. S'kan caktuar. Vendi është bosh në komunën e Tërpanit. E pyetur nga Report Televizion, Drejtoria e Shëndetit Publik sqaron se situata ka ardhur për shkak të largimit masiv të mjekve dhe infermierve, ndërsa punësimi i tyre bëhet nëpërmjet portalit qeveritar.